Shqipet e mia, unë edhe sot, unë edhe Avdia sot kena me ik pi burgit. Po, shqipet e mia, këto shqipet e mia, jam me Avdijen. Përshëndetje. Avdi, a i gati me ik pi burgit? Avdi. Po, gati bashkë me ty, veç na ja zonin se pas ka muzikë. Ja kom nalë, shqipet e mia, nëse pëlqen këtu videot, mos harroni me bo like. Edhe Avdi? Edhe subscribe, edhe subscribe. Po. Edhe Bilal mos fal shumë se po ta shit ti këtu të gojë, kështu që A me gjithë të. Qoftë ftokën, dhe qoftë ftokën në bësit. Shqipet e mia, unë edhe Avdia kena me ik shumë për shpejt i burgit. Nëse pëlqen këto videot, mos harroni me bo like. Edhe subscribe. Po. Edhe dashur shqipet e mia me falenderu një editor tonin që thirret Avdin Dokën, Avdin Taulan të ndjesh të Odilan, po bën edita për neve, faleminderit shumë, ja kena shpërnda dhe channelin tonë ja kena shpërnda. Faleminderit, bruda. E keni te community posti edhe faleminderit shumë për këtyne që po na suportojnë. Ej. Hajde, hajde, hajde. Se Avdia s'do më orë shqipet e mia, më do me në bord. Mu kol në bord. Eto, Dilan, se veç tu s'po heke ti gojë, se s'po një mirë. Alo, apo në dëgjojnë ata? Top Channel! Sa të lajmi. Okej, shqipet e mia. Ja, po, që shpajka. What? The fuck, të më në dhoj ka? Dush me jepën ta bro edhe me shti full, në këtë qënë vetë naj. A s'po ka që është ka zë, s'po ka zë? Që shto? Unë tu të është më bu skena të. A për dhe në shkru në chat, Avde? Ha? A për dhe në shkru në chat? Ja, nuk munësh. Mua po më ban. A je të bo vetja. Ja, mu jo. Unë e kam po thotë unë bloket është të ma që e kam të blokume. Më ke zi. Okej, shqipe mia, unë edhe Avdia jena të ik pi burgit. Në kriminelat. Avde. Kena një shumë tutulla për që ato. Në ndonjë një. Është apet dhe të i knajta. Toni këto o ketë. Që në gjitha rrugën. Apo shqipët e mia se një ai far Labinoti Big Brother na i kalon në që të emën këtu s'po na i kalon gojë tash do të përmendim në stop. Okej, shqipe mia, arsye që më ka e qita kamerën në ato të shoh njërin në chat edhe për që to e heka. Më falni, shqipe mia. Jam s'po më qet, jam unë nuk është të qitë kërkush as kush po shon, as kush po shkruan, s'po më qet mas me shkru, s'po më lem, as nuk pishon mesazhin kush po shkruan. S'di që e pas ka që ka bërë blok si kështu me bo chatin në lock, po për do të me zhblloku, është me Robux, a me qka është nuk e di, veç. Të qi... Okej. Okej. Okej, po thot, ju më të kam falë, më falë shqipe mia, s'pas ka shumë. Të qot, okej. Të qikujnë, të thotë, më falë shqipe mia. Se po thonë të duke shqipe mia, jam koncentru loj, edhe nuk e kam të mirë. Okej, më falë, do të nëse shkilla. Të thuja Avdijes, okej. Dhe thuj të ulon dhe të më bën atë do pa thotë Avdi. Po, që shtash në kejtë ti thonë, kejtë ti thonë, të ja bënja që t'ja, bënja që t'ja, bënja që t'ja, se edhe, po në kesh to, Po, vllai të ulon. Ani të alantin e kam shopone, tash për kejtë për një thonë kejtë ve, Veç për mu shqipe mia. Pranoja, pranoja si, pranoja si, pranoja si, pranoja si. E për mua i thua Avdi. O, dika. A vë Ah, po do të me Me po do gjejt. të me hi këto par çto sene po do të me hi edhe Po jo të s'po bëj ka. E gjeta unë më duket. A jo të qovë dhe. Që në të qëto. Juhu. Okej, e gjeta dhe. Te fundit. Që të po më po mu. Kujna. Po. Okej, mirë që ardhë lavdi e Shqipërimia, o deka. Të i ka dovdi dhe ka përvi. Okej, Shqipërimia. Dilan ta kom bo, avde, o Dilan avde të kam atë dë. Ane faleminderit ty shumë. Shqipërimia duhet nuk ishe me të se se di ju ka blloku Roblox, qoti Roblox se nuk ishe. Jo, shkruaj, shkruaj këtu në komunë të ju ky mesazh se ja ka qitë Robloxi Avdia unlock chat, do me thonë ja ka qitë me zhblloku chatin në Robloxa. Ja ka bo qoti qoti Me qenë në Robloxa. Oje, i thash Ajde po shumë shkum për mi kritën Për mi Ja, ja, ku që, ja, të shumë qitë sen, bro. Nuk e di ma me di Jo dhe mu do të me bë update Robloxin ai sen, garant. Nuk e nërfshi edhe instale edhe të në Robloxin të në zbanë Dhe ja do të një abo që shto ja bojnë atë qysh. Ne, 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 po, kej kuptova, shumë mirë, a të shkosh të restu po të lenja, kej. Shko të thonë, atë të bëqoj të të la benuti. A dën rob, a dën Robux, a po thotë. Ë, King Bre, Qyre pa plak, sa, ki Robuxa. po, që, pidu këta. O e si dhe mja, për e t'ja marrë si dhe mja, zë thënë në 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 o deka. A është shkruj po që kë Fonsi apo sa e dhejtë në sena? Ë, Jo, Okej. Në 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 që në të në Robuxin. Okej, ja që, hëndi ba, një që, pra më në në një qu. Ha? Në pra më në një qu. E se kur t'i ble, a, kur t'i ble, a, kur t'i ble, po ba, ti qaj. Qka? Po dhe kur t'i ble, ti qaj. Ha, po është të djellon, Ha, e kam dhënë dhe, ta prit, e jesh ta shqipëria, prit, se për me, se në, në ngusë, nuk na lojnë me ble këtë, Robuxa. A, Diloni po ka qitë që jo kështë e prit, menova që është i ponë, se si të njëjtë, vëlla. A ke kanë qef mu në si njëjtë. Edhe Shqipëria, kanë dhënë atë sa kund, a kund aty kanë hov në emër tu, në emër të lënë dhe të adhjes. Plot që të keni qenë akonta në emrin tonë, faleminderit shumë që po na përkoni. Ka edhe njerëz që po qenin akonta me emra të shoh, po nuk ka dert ajo. Ajo është thjesht atë njëri që Ata është, ata, nuk i len, nuk i len me pana të përparu, atë tu hec përpara, pa këshyrin atë qitë poshtë për të mujt. ata veç mojnë më na orë më na fshi shqipët e mia patikë, të sen tjetër. Në të e njët, u kry gjithë sen. Po, po veç patika që ka mujt me na shikur që tjetër heq. Edhe Diloni bjen që shtë bravo. Hajde Dilan, hajde se ti gjithmonë po jep po çka u bo vëlla ti. Ka kaluar dy kë- U më të të kalu ti. Veç po, okej shqipët e mia që ku kthy, okej. Avdja, a po duket si sot jam në happy diçka? Dhe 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 si gjithmonë e kryem e shpejt. Ha? Edhe faleminderit që për me shqipët e mia që keni hop në emër për me, unë po fol në emër tem shqipët e mia, faleminderit që keni hop akonta në Roblox në emër tem, jeni të të na suportu shqipët e mia, faleminderit shumë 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 që ditë e natë nuk nolni. A ke po çfarë fon të kena dhe. Po ditë e natë, hina live, ata janë aty. Po e di. Edhe unë po thot në emër tem, faleminderit shumë që po na suportoni edhe po qelni akonta në emrin tonë, që po na suportoni, faleminderit shumë. Hajde do më vëllon, fal, që legoj jam të fol me fansa. Edhe faleminderit shumë për suportin që jeni të na i bo, respekt e pafund për kejt. Po. Bla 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 bla. A vëdem që në gujën, që është, o, o ma qërë, a ki jam dhe që qërë në punën e Labinustit, që është i ngujt. Qërë më Po me i veç, që t'ja japi, t'ja japi tushtu që aty edhe fshi gojën. Jep, jep, dhe shumë për gujt. Po dhe? Okej. Kja, që kena vlerë po, po të kejtë i piputit. A, a, a ta këshëm për dojnë, a dhe? A ti shkon doj, na ti gjaj e kish bo ma interesant. A, po, po, po. Edhe bruda, diçka. Bla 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 bla. Okej. Të nëse shini bruda në çaj editori video, e çaj editori, çfarë po të emrin? Emrin s'e di që pas veç emrin e kanalit e pas Avdit Taulant Edit dhe Dilan Edit. Nëse sheh bruda qatë qatë që video bën edhe dita edhe për tojnë. Respekte shqipërimia për tojnë. Ai gjithmonë, o, gjithmonë kur kena nevojë është ai atë. Po valla, gjithmonë edhe për na ndihmon për çdo sen. Faleminderit shumë edhe ti toj. Prita Dilan hala që ti je. Po edhe që edhe rosh. Tu fol për tojnë rosh. Okej. Ka një fan të punë një mën atë. Ha? Qëra i në fund të... Ka në fund të të me punë një mujt. Po të tu në atë. Po, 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 ti tjena lo, çka be, s'ka kush që ti ka. Po. Opa! Kishtë u rropa ta, me u. Edhe respekti dim për çto kush e që që opa, që ka emrin, su për jasha. Se di. Besoj që besoj që Ala bla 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 bla. Besoj që është respekti shqipërimia. O, hajde për të në me ani. Për të në për të në kry shqipërimia, okej. Për kry shqipërimia shpejt edhe si gjithmonë. Hop, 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 edhe rosh. Hop, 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 hop. Avde, të pse e unë pupi, se po po arrej që do vende do me kësi shumë, e po harroj, e veç pak, e të e bëdi të. Po. Ti që është i përmi Avdia? O, bro, unë e di me lujt, o, bro. Avdia është ekspert e Robloxit. Emër Avdia. A për shë Shqipërimia, për e me Shqipërimia, për fulmi. Do, Avde, për me është gjina dhe do, po thamë. Do, e ke shi talon të për Roblox, edhe për një në Roblox. A për shë? S'ka të bërë Roblox? Di, bro, ata e kanë punën e vetë, e kena punën tonë, respekte për kejt. Alo, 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 alo. Jo, po thamë Avde, kështu. Po dhe, e, këton dhe ti këtu të në shete që të gojve se ma lovë, ton, ton, ti, la, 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 la. 72% Shqipërimia gote e krëtëm, Avde. Po, gati, po, që 23%, 72, po. 75, tash. Okej, Shqipërimia, i shohë së bëjnë e humbë, Shqipërimia, për shumë që të Ah, okej. O me të të i fanë, të to vonë keni hi, oj, oj princes, oj princes Jola, vonë keni hi. Okej. Që shtë e ka emrin princes Jola, unë, princes Jola, unë s'kam faj. Princes Jola. Nëjse. Ka shumë princesha dhe. Moj princesh, ti pusi dur. Hej. Nëjse. O, ma qka bo? Shumë nuk Jam ku ja se me mu ko ke koha shtaj fanë tjetër, mëre. Që më në... Më që nga. A, pa, pas kam rritë babloki. Alo, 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 alo. Ai, më lutë... Nëjse. Po, do mos të ma love, me ne me to, nejse. Okej, Shqipërimia. Shqipërimia, besoj që që ke video dal nesër, nuk del në ora, që qenim këtu në ora 10 ose 11, se. Shqipëria do në mërë, se jam që herë, se edhe për sëndë e gjumë. Një me prof shumë për të dalje kote e bëja në natën e najt. Po vetë, vetë, se kom prej, shumë, shumë, shumë pri, a të sa pri i kom bërë te? Po. Një, një, pas pri i kom bërë, okej, në veda. Po, a di bro, a beson, a të thësha bro që kur e lun ti atë loj, nuk mundesh me e dalë mo, se s'ta jep një par vullneti me vazhdu bro. E shqipën e mija, nëse do një po anë video me 99 night, a dhe shka do në, shka do në me bo këta? Like edhe subscribe, Edhe atë që kemi të postin ashtë tash. Okej, besoj që shqipët mi, shqipët mija të mërkurin kena një live, nëse është Avdia po shem, mërkurin kena një unë edhe Zoje, besoj, Avdia unë Zoje, apo Avde? Po, që ashtu është. Nëse nuk bën, nëse nuk është Zoje shqipët mija, mërë mi në fans prej qatit. Jam të mytë postin qëto. Okej. Okej, shqipët mija, koncentrohemi tash në lojë. O, më ka dul qoti. O, ikë mëre. Bla, bla, bla. A e mytë e Dilan? Halo, veç pak, se jam të ju sill. Okej, veç çfarë pak të pret avde veç çfarë se u koç. E ku koç. Okej, veç pak, e pak, e pak, e pak, e pak. Ti jam të ju sill, e myt avde. Hajde. Okej, më duket edhe Hajde, se të me bëj një pasera dhe shumë. Edhe GG, e koma. Ja, u, për haj, për haj avde. Ma i për, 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 okej. Okej, ta Po, për herë i kom pi, i kom pi Okej, burgit. hajde spimin avde, hajde që shko bëjmë jam spimin shqipë dhe mija për fund, dhe datë. Unë që lurë një par flok. Tja flok, unë. Shko bëjmë flok. Misja që në i kojnë të s'ko flok. Okej, shqipë Parë me bo like, share, comment dhe subscribe. edhe shqimin dhe të tjera. A pi.